Premiera e komedisë së Zez Plaçka u ngjit në sken duke sjellë një atmosferë plot emocione, humor dhe reflektim për publikun. Shfaqja arriti të ngrejë në këmbë sallën me duar trokitje të shumta, ndërsa u prit mjaft mirë nga ardashësit që ndoqën premierën. Regjizori Roland Minga u shpreh se kjo premier ishte një lloj kolaudimi i gjithë punës së bërë nga trupa artistike. Sipas tij, reagimi i publikut dhe duartrokitjet ishin kënaqësia më e madhe për ekipin realizues. Ai theksoi se komedia e Zez ka një humor me shumë përmbajtje dhe arrin të përcjellë mesazhe të forta e therrse në një mënyrë më të lehtë dhe më të pranueshme për publikun. Sigurisht neve në këto momente regjizor, aktor, skenograf jemi me zemër të dridhur, sepse është gjithmonë premiera është njëkohësisht edhe emocion, por njëkohësisht edhe nga pikpamja teknike është edhe i kolaudimi i shfaqjes, në të cilën spektatori mund të marrë impaktin e parë dhe të na e sjellë në atë impakt për të dhënë akoma më tepër në këtë drejtim. Dhe le të themi që të kënaq ku spektatori duart roketa gjatë dhe nuk largohet nga salla, sigurisht që të krijon një lloj satisfaksioni dhe është një gjë që e presim. Komedia e Zez, sinqerisht, e di ka më shumë, le të themi, e ka humorin me shumë përmbajtje, sepse e ka pikërisht për shkak të situatave të pazakonta që me të cilën personazhet sillen sikur janë të zakonshme, sikur janë të përditshme. Dhe në këtë drejtim, duke qenë edhe pjesë e satirës shumë e fortë nga momentet saktuara edhe grotesk, sigurisht që krijon një impakt edhe krijon edhe me mesazhet therrse të cilët ka kjo material, përcillen më kollaj dhe më me rezultat. Edhe aktorët e konsideruan këtë projekt një eksperiencë të veçantë artistike. Ata u shprehën se megjithse vepra i përket zhanrit të komedisë së Zez, në fund ajo u kthye në një pikturë të bukur. Për ta shfaqja solli emocion, kënaqësi dhe një ndjesi të jashtëzakonshme artistike. Sipas aktorëve, qëllimi i shfaqjes u arrit fal punës intensive, si dhe përkushtimit të gjatë të gjithë trupës. Është një komedi e Zez, po bëhet aq e bardhë dhe aq e bukur dhe me aq shumë gjyrime, si një pikturë e bukur që kushdo spektator dhe të gjithë qytetarëve i ftoj që të vinë ta shohin, sepse do ndjejnë një kënaqësi dhe një emocion të shkëlqyer. Do të shplodhen, do shijojnë, do kënaqen, do qeshin. E hariti sepse kemi punuar jashtëzakonisht shumë dhe kur djersat ta shpërblen atë punën. Kështu që mendoj që është një shfaqje super reale dhe një shfaqje e shkëlqyer. Ftoj thash siç gjithë qytetarët tanë, gjithë publikun tonë të mrekullueshëm që të vijë dhe të shplodhe dhe të kënaqet, ta shijojë këtë shfaqje, këtë komedi kaq të bukur. Ju falenderoj, është vlerësim shumë i madh dëgjuar pas lancimit të projektit. Uroj shumë që të jetë pëlqyer në masë shfaqja dhe të vinë të tjerë në ditën e vazhdimsi për ta ndjekur. Siç e thatë ju në fillim të pyetjes, është komedi e Zez, brutalisht. Ne jemi munduar që gjërat të jenë siç janë, skenografia, çdo gjë është transparente, është e hapur, është e qartë. Dhe ne luajmë dhe bëjmë sikur çdo gjë ndodh dhe ne nuk e shohim, ne nuk e vëmë re. Pikërisht ne këtë kemi dashur të godasim, tre linjat. Po publiku duhet jetë i kënaqur, se realisht kemi punuar shumë, përpos gjitha gjëra kemi punuar shumë. Kemi nisur provat në fillim të muajit, nga mesi muajit janar në mos gaboj, dhe kemi gati 50 ditë që punojmë para ditë mbas dite dhe mendoj kemi dhënë më të mirën tonë që produkti final të jetë ky që ishte sot. Dhe për këtë gjë e vlerësoj shumë që publiku e ka pëlqyer. Në fund të fundit ky është misioni i aktorëve. Të japin një mesazh të qartë për gjithë spektatorin edhe ta vlerësojnë. Zez ster, po do në faqe parë. Po ja kështu se jemi edhe të zinj. Jemi edhe të zinj, po sipas pritjes së publikut, shpresojmë që kemi bërë një punë të mirë, u prit mirë siç pam dhe na vjen shumë mirë. Ka një komedi që ka karaktere shumë të bukur, karaktere që janë, domethënë nuk është asnjëri në një vi, njëri është këtej, tjetri janë di. Mendoj që duhet vi publiku vlonja ta shikojë sepse është diçka shumë e bukur. Një rol të rëndësishëm në suksesin e premierës pati edhe skenografia dhe kostumografia të realizuara nga Drini Sheu. Ajo shpreh se Plaçka ka qenë një nga skenografit më të vështira për të ndërtuar dhe zgjidhur artistikisht, për shkak të kërkesave të veçanta që sillte koncepti i shfaqjes. Megjithatë, sipas tij, rezultati final arriti të ndërthurë atmosferën e komedisë së Zez me element vizual, të cilët i dhanë jetë dhe identitet veprës në skenë. Në fakt ka qenë një nga skenografit disi të vështira për të zgjidhur, për komponentët që kishte, qoftë për absurdin që kishte vepra. Dhe u mendua që paktën do shohim këto ditë dhe përshtypjet e publikut, po
Kishte një ide që të zgjidhej mes transparencës, që aty ndodh çdo gjë hapur, dukshëm, por ndërkohë nuk shihet dhe shumë probleme të tjera që janë trajtuar brenda dhe skenografisë dhe dekorit për të dhënë mesazhin, për të dhënë, është një skenografi pak metafizike, pak absurd, pak ka simbolikën brenda që është pikërisht kjo shtëpia që nuk ka as themelet vetëm tashmë, është qëndron pa themele, pa bazamentin e saj të një shoqërie dhe të një familje. Plaçka pritet të rikthehet sërish për publikun edhe në vijim, pas interesit dhe reagimeve pozitive që shoqëruan premierën e saj.